Politika kosovare është përfshirë nga debatet edhe më të nxehta pas publikimit të një audiopurgjimi me sekretaren e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila dhe deputetit të listës serbe Slavko Simic. Audiopurgjimi u bë publik nga Gazeta Nacionale dhe sipas saj incizimet janë bërë në qershor të vitit të kaluar dhe janë rreth 30 minuta. Biseda ndërmjet Kusari Lilës dhe Simic është bërë në zyrën e shefes së grupit parlamentar të vetëvendosjes. Deputeti serb i përmend Kusari Lilës një bisedë që ajo ka bërë me Milan Radojičić, njeriu i listës së zezë të Amerikës i dyshuar për vrasjen e Oliver Ivanović dhe po ashtu për rastin Brezovica. Në këtë moment ndryhyn Kusari Lila duke thënë se nuk ka biseduar me Radojičićin 30-40 minuta, por 3-4 minuta. Znači ja sam razgovarao, znaš da sam te spajao sa Milanom, pričali ste po 30-40 minuta samo da se nađe neko rešenje. Ste pričali po 5-6 minuta. Në këtë audiopërgjim, Kusari Lila zbulohet se ka bërë një bisedë me Radojičićin për koordinimin e listës serbe me temën e veteranëve, për energjinë në veri dhe të tjera biseda që Simic i thotë se kryesori që vendos në veri është Radojičić dhe jo lideri i listës serbe Rakić. Deputeti dëgjohet edhe teksa e kërkon llogari Kusari Lilës se ajo ka dhënë garanci se do të flasë me kryeministrin Kurti për të lehtësuar pozitën penale të Radojičić i akuzuar për vrasjen e liderit serb Oliver Ivanović. Ambasadori Jeff Hovenjira refuzon të komentojë duke thënë se politikanët kanë biseda me shumë palë. Vetë deputetja Kusari Lila deklaroi se përgjimet e dalë në media janë përpjekje për të sulmuar opozitën. Po, është zërim, ai që dëgjohet në përgjimin e paautorizuar si duket nga Slavko Simic në vitin e kaluar kur ka ndodhur biseda në zyren time në kuvendin e Kosovës. Jo, diskutime të rregullta nuk kanë qenë, bisedave për ligjin për lirit fetare, që sot e kësaj dite është i pavotuar, ligjin për veçeverisjen lokale. Ky audio përgjimi një viti më parë publikohet dhe trazon më tej situatën e tensionuar në Kosovë prej nisjes së protestave në veri dhe ngërçin ku ndodhet Kosova përballë ndërkombëtarëve.